4 fëmijët e Wisi Mushtahask nuk kanë shkuar në shkollë për gati 2 javë, në vend që të mësojnë matematik ose gjeografi, ato po mësojnë se si të racionojnë ujin. Çdo ditë mbush një shishe me ujë për secilin dhe u them, mundohuni ta menaxhoni këtë, tha i duke folur nga qyteti jugor i Gazës, Khan Yunis, pasi Izraeli lëshoi një urdhër evakuimi për 1.1 milion palestinez në pjesën veriore të Gazës, i çoi gruas dhe fëmijës së tij nga 8 deri në 15 vjeç në shtëpinë e tezës së tij në Khan Yunis, ku banorët hapën dyert e tyre për familje dhe miqtë e tyre në mes të bombardimeve ajrore të Izraelit. Si një punonjës i usjellës kanalizimeve, Mushtaha sheh shenjat dhe një katastrofe të afërt të shëndetit publik. Rreth ti, njerëzit flenë në rrugë, në dyqane, në xhami, në makinat e tyre ose në rrugë, tha ai. Produktet higjienike janë zhdukur, uji nga shitës privat kushton dy fish që nga 7 tetori. Oxfam dhe Agjencitë e Kombeve të Bashkuara kanë paralajmëruar se mungesa e ujit do të sjell kolerën dhe sëmundje të tjera vdekje prurëse infektive. Izraeli ndërpre okupacionin e tij të ujit për në Gaza, së bashku me furnizimin me karburant dhe energji elektrike, që furnizojnë impiantet e ujit dhe kanalizimeve, pasi shpalli një blokadë totale të enklavës palestineze pas sulmit të Hamasit. Sipas Oxfam, ujërat e zeza të patrajtuara tani po lëshojnë në det, ndërsa mbetjet e ngurta po përfundojnë gjithashtu në rrugë, së bashku me trupat që presin të varrosen. OKB-ja tha se aktualisht në Gaza ka vetëm 3 litra ujë në ditë për person për të mbuluar të gjitha nevojat e tyre, duke përfshirë pirjen, larjen, gatimin dhe larjen e tualetit.